Pas analizeve të thukta shumëvjeçare nga Instituti për Hulumtime Urbane dhe Urbano-Periferike Stand-Up Comedy, kemi konstatuar se në Kosovë ka shumë e shumë lignit, kurse në Kosovë ka pak e as pak rrymë. Gjithashtu, kemi konstatuar se në Kosovë ka shumë e shumë policë, e në anën tjetër ka pak e as pak kriminel në përburgje. Në analizat tona, kemi konstatuar se në Kosovë kanë ardhur shumë e shumë të huaj, kurse në anën tjetër kemi konstatuar se ne nuk mund të dalim fare jashtë. Gjatë analizës, kemi konstatuar se në Kosovë ka shumë lumenj e shumë liçenj, kurse nga anën tjetër ka pak e as pak ujë për qytetarë të Kosovës. Në Kosovë ka shumë parti e shumë patriot, e nga anën tjetër ka pak e as pak patriotizëm. Gjithashtu kemi konstatuar se në Kosovë ka shumë prodhime të huaja, e në anën tjetër në Kosovë ka pak e as pak prodhime vendore. Zgjedhjet në Kosovë, tre herë voto, një herë mendon. Për Kosovë e japëm jetën, për demokraci japëm Kosovën. Zgjedhjet në Kosovë, tre herë voto, një herë mendon. Në Kosovën tonë të vogël? Po, keme dol i madh e i vogël. Fëmit nuk vanë me votu. Ja, mëre, bollo i madh e unë jam i vogël, edhe ketë familjarisht keme dol në zgjedhje. Familjarisht nuk banë me votu. Lema që ka thënë të ujtë, na gjdo zë jafet dolim ketë familja i madhe i vëgël. Keme dolë tash për bolin. Bolje ka prej molin e na kanë thonë që do me pështu mundet me mor imunitet e u leksi së një bon kërgjë. Edhe kemë bodh logaria tje 500 vetë jenë familje, ka 3 vëta 5.500 vëta. Qysh prej 500 mu bo 1.500? Po më e qashtu, pa e ke po basketbol, hëp i herë gjumë, tri herë në gjihet. Bile me kem në atë shullëcin e vëgël, vjetë 100 vëtë e ka bo vetë. Edhe kem bo logarina të shpije modhe, boli 500, herë 3, 1.500, mas po këti. Edhe, na e matë mirë se këta të hujtë, na e kem amanet për miqës vetë, që u dekë më ti ka 20 vjetë, kur shlirohet Kosova, votën edhe për mu, edhe mi gjafet, kome votu. E për femna, keni menu? Po, mërë që shjo, edhe për femna. E kem rejnë e bolit, u orë tash rishta ze ka martu t'jollin. S'po po në kërgjë mërë, në shpi e modhe jem, te na papun s'ko heq, e kem menu me që parlament, merë pare, paponu, veç e atu. Edhe është gjarë për pejgujës, që tash po folit me Serbi, me marë Sabrin, erdzojmë Serbin, votën e Sabrin për me erdzu Serbin. Zëtni, jetë u bo fushata paguhet, kjo spot paguhet. Sporti? Sporti, jo sporti. Ane dhe, bëmani një sport politik, një sport për bolin. Do që të merujt molin, votën e bolin. Do që të merdzu Serbin, votën e Sabrin. Po, li. Alo, oj gru, qka po mlo mëre, po mëre, jem që të në restorani kem thirë këtë varë këngëtor për vetri të i bu, la që mi më për shkën këtë, ha, hajde shpet mëre, artistin që shë kam, këqër ma artistin, këqër ma poshë zëti, qatë artist në e kem këtë shpet, po, hajde gru se po më thirën me këtë
djallin e... Ha-ha, jaja be, prejt brep. Artistin thash, artistin u ma këqyr, se dhët me hi këtu me këtë farë djallin e Smet Bogujevësit, këtë visarpejen me bu intervjist. Hajt gru. Mosëm bo pa tjerë, ku shumë lypë denë, sa bajem këtu për vitri, dhët me bu me këtë farë këngëtorsh. Hajt se vi ka sa boj, tung, tung. Baj, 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 si shërbaj. Shepu, do mu arzit të shime. O, të hajt pëshik dhe. Qa me shqit më reskot, se më Aj, bërë, jep një dhe ushim pak të artistin. Mërë, mos po helmoj këta, ushim shenit. Aj, kur se gjën kërgjë qenit, se gjën afta kërgjë. Hajt, hajt, boli, pëse mërgjë. Arthan, me hesop edhe këngëtarët janë të hijek. Viti 2010, një vit me aktivitetet shumëta, me peripetit shumëta të artistave kosovarë, se dihet situata artista, me vëmë prapë se prapë këmë vazhdu me muzikën time. Arthan, po gjetë edhe me bëksin e marrë dhe kënë dru kategorina, që ka puna? Marrë pjesën për disa aktivitete të kategorisë tjetër, jëmë vlerësu me një vlerësim shumë të madhë cilin jepë Instituti Folklorik Shqiptar. Kem një që shëbëllo me do pleqë ato që kona e ka vlejt kjo? Që është një shmim shumë i madhë për moshën time, dhe më do njëm për njerëzë matri, s'kofsha mareju që kom viduat shmim. Arthan, populata në Mitrovicë është shumë i traumatizume. Kina e mesaj pak si matë butë, për... A, na kini një mu! Aver, që jeti me nubre? Aver, a thu, që shë kam prit vitin e rikë të portu në para 5 vjetë? Lidë bre, aver, s'ka pos ke ka dherbajde, mëse, nërë të punë, Allah i lë. Mësli, që shke kalu me kolegën Angelina Gjuli? Kemi kalu shumë mirë me kolegë. Me... Që ka të ka thonë Angelina kërin e do me ta? Isholla edhe në vitin e ashëm, vazhdojmë kështu. Shef, a po të që muzika? Ja, po pas kam pruha Sloven këto. Jo më re Shqipë gnojnë. E, Sloven Shqipë gnojnë. Ka bo shef tash? Haroj Sloven, haroj Sloven. Dhe qa bo? Grek të aron. Jo mare shqiptarja, shqipu gnojnë. Qa dhe grek shqipa? Haver, qa kishtë tash? Haroj haver Sloven, haroj grek. Në aron turqit haver. Mërë e Shqipë gënojnë? Edhe tërë që Shqipë! Haver, që bosh tash? Haver, haro Slovenin! Haro Grekun! Haro Turkun! Haro Arabi! Mërë e Shqipë gënojnë? Shqipë dhe Arab të! E, unë nikë të kojtë dhe una! Këtë një aja Shqipë gënojnë! Shef, kë vetë u konë shumë mirë për futbol. FIFA nga ka pranu shqit bljerën e litorve. Li, haver, më si akojnë, në unë. Ma mirë u konë nga pranu shqitin e bljerën e lojve. I support i shumë. Na më të keku me redukime. Që ka i porosit me tërvecalit me bon këtër, aurem? Po, porosia ime është sa ma te për dashuri, sa pa te për muzikë. Po sigore që na mytje me këtim, qëfar behon e ki? Vetë jo i pjesës verjore. Urem, po thunë që ke hek shumë shkollë fillore, 3 vjetë kështë ngellë një klasë. Këm kalu shumë mirë me gjithë të artista që i keni mledhë sonte. Urem, që shponi është sonte që ke vetu në pimje duhonit në këtë fargarët sontit? Ndo këtë është një knatësi që i moti Mitrovicës se ka ndi, ka posë munges si lojët manifestimi,
besoj që në tarmën keni pak ma shpesh me bo që si ne, se ne e të namojnë neve dhe muzikë, zakonisht, na, muzikon të ti kena qëto. Ka hi njoni që të me zartë të të më pëngjoj me që në s'pëngjoj. E kjo është? Visar Peja. E ti Visar me babën të një zmetin kide dhe të abihote që diqme, që ka bënje në atë në vitet ri me babën të në? Bëshim gara cili do të pin soka ma shumë të gjatë në atë zvitit të i. Sigurisht një sen të kujtuhet Visar, cilë vit i ri u kon vjetë? Sigurisht që ka qenë vitin 1978-79. Edhe ty 78-79 po doket normalja? Nuk ka normale, po ka hec jeta përpara, ka hec teknologjia dhe duhet mu përshtat më kohën. Çka po lexo kohë të fundit? Lepër me 5 kam, sigurisht që libri i klasës parë gu gu pici gu. Politikan tonë u kanë bërë se fëmia. Çfarë porosi e kiti për këta politikan tonë? Mund jetë më shumë të më nervozon kur të më vajt ju bërtasin fëmijëve të vegjël. Pse nuk shqyrin pak në me metoda pak më të urta, më të mençura që mos më traumatizojnë fëmijën. A dhim ti? Me në është këngëtari i cili sigurisht ka qenë edhe fëmi. Po, faleminderit. A jel me dve diqka, cilë vit e rio që kjo? 84, 85, 83, po 4. Apelem 4. Jel, dim që ju keni shumë pa ku, po qka e ty ledzu këtë mëram? Si fillim si gjithmija me abetare se... Po jel, këty në politikanëve tonë, që ajo kështë e bo me pas mundësi? Paj, nuk e di, masi s'ka liste në ala është ashtu, t'jallem zotit, ma mirë. Po me pas mundësi ti si njëri, që ajo kështë e bo? O, këshilu ma shumë, mi morë nga dveti, mi afru njëzët që i bojnë asistenu, mi afru nga dveti, ju mi largu, edhe beshe që ndoshta kishë pas paka shumë. Jel, politikanët në u kam bo se thmija, qëfar përësi i ki për politikanët tonë? Për fëmijët e Kosovës i kisha thonë që i dua shumë fëmijën, shumë tepër, shumë, ja uroj vitin e ri 2011. Dhash Zoti i blesoj gjitha dëshirat ato që kanë edhe me porosin që i mësoni shumë, shumë mësoni. Faleminderit. A në yll ç'po dukën këto montazhe tona? Mirë shumë, jena kënaqës, edhe pse jena lodh pak me këto gjërime, po sonte bashkë me të vërtetë u kënaqa. Faleminderit shumë për juve. Shef, që apo bon logari ashtë? E me këtë farë matematike të ame, po dhe që në Kosovë, ma shpesh po vinë zgjedhjet se vit i ri.